Selvia ka ndarë me ndjekësit një moment tepër emocional, duke kujtuar ish bashkëshortin e saj të ndjerë, këngëtarin Shpat Kasapi, në ditën që ai do të festonte 41 vjetorin e lindjes. Përmes një postimi në Instagram, ajo ka publikuar një video ku artisti shfaqet në momente të ëmbla krah djalit të tyre, Roelit. Krahas pamjeve, Selvia ka zgjedhur fjalë të ndjera, duke shprehur dhimbjen për mungesën e tij, por edhe bindjen se ai vijon të jetë pranë tyre në një formë shpirtërore. "Sot është dita jote, ti nuk je larg, je vetëm në një formë tjetër, engjëlli ynë mbrojtës. Çdo bekim që na vjen, çdo gjë e bukur që na ndodh, e ndjej si shenjë nga ti", shkruan ajo, duke përcjellë një mesazh që preku ndjekësit e saj. Në vijim të dedikimit, ajo ndalet te momentet me djalin e tyre të vogël, duke treguar se si çdo fjalë dhe veprim i tij i kujton praninë e të atit. "Roeli po thot "Daddy" dhe zemra ime e di që ti e dëgjon, që je pranë nesh. Urime ditëlindje në parajsë, Shpat. 5 muaj pa ty, por gjithmonë në zemrat tona", përfundon ajo.